شغالة دوبيا طلاب الله سديسي جماعة كل ودي من الطلاب كله هذا برنا يا بعض Kryetari e tjerë marri ta threjse të këtu onë, se nuk kemi vitë që kemi hymërë në borë. Pa da të ri. Lekë të cilë dhe është dyta. Për shita. Pa për zonë. Vjeta ishe vetë ma i ishë hajdu dhe i direkt tje ka borë këtë lojë punë. Qa kërko po dhe? Ja, unë qa kërkoj të threjse që i verrijet e në përjetusin edhe në që ka borë këtë edhe, dalim të ikin në mosrejse të vritë e njërës. A ju kanë ardhë një ide të Shqipër me ju pa që domesh? Tu, hitë s'ka ardhë një një këtu. Se kanë shpallë papanushëm, akoma? Ja. S'ka vjen një rikit një hapi... Ta e biru zgjidhje. Ishtë qarë kolona, këta majtë dërri lartë dë vritën, të halë gambë të vritën në ne që jemi këtu. Po, po për momentin banon njëri, ka njëri që banon? Jo, për jashtë apo dhe? Kanë dalë jashtë. Ja futu, futu që këmë në futu, zamete ke për futu shkuat. Mërë shkallë dhe mërë strukturë dhe këti dhe të të eshë, shko. E shkina, bre, dhe mos vritë njërë të pak në dhinë thonë që ti vem që rritë në ta në vëndikin. Keni bo kërkes, keni taku njëri? Po, s'keni taku njëri, në i thashëm dhe lemërëm kryetarin e asë qaj. Komunës. Gjenda ishtë da më thinje që kjo spati pasore njërës.